ама, е, после, а? Ча, до ме пиете? А? Си, тоа, кшака, че го арбър. Че кшака арбър. Гезе е гати. Миле, че до ме, е то се уд робан, пър че е дверт. А јон, кој е, а? Ча? Ча, джу? А? Gjezi është gati, i keni tavolinë atje. Nuk ka rëndësi ne bjem viktime fjalëve që thot Nardi. Se i pari që i prish rregullin që rrisin lugat gjithë natën dhe që prish gjithë të rezin. Një njeri dështuar nga dita. Ska qa bëj, do rrim si... Folja e kute. Si buf gjithë natën. Folja e kute, gjithë dita rrisin buf, ta natën dasha me qeshë. Nuk e di fare do më dhe se sa orë mund flinë ditë. Se kam arritur akoma të logaritës, për nuk e di, se kam i denë. Se kam fari i denë, për e shofë që e kishat nevojshme të shtrieshe për kë. Dhe shëqy që s'kam bërë asë njerë mua betë, nuk e di, s'më njallë asë një lojë satisfakcioni që momentin dhe më dhe në që... Dhe i ullesh apër, për shkonë mashkullet pakën lajt nga posë, është turpi zotit dhe nështë. E i sa sikleti ka mund sa gjera që... Përse në që jam në shkrimë, në shkrimë. Ajë që sa po kuptojnë dhe shumë, ti po kërkonë dhe shumë plëcosh pjesën fiziologike që ka nevojt trupin një ju, dhe shumë. Kesh një mashu, vetëm për të kryer kontakt, jo, dhe e duhet dhe që dhe për kujdeset, po të shumë, në që përse ti du ta qosh dherë ki për kujdeset. Do të ta shumë, ti po e për e mërë më qasë, në duhet... Se e bënë e akët, se di që e lenkët ka të sigur që është tjetëre u. Më të njësë të punë e letë për gjithë sënë është. Ja, vë të si që. E të guptonë, e zdo të gandë, e të gjithë. Letë e si që, në është një njëve. Unë nuk jam shumë kurios se si është ajo, kërvat. Se më të evë ke psikologjia, si vë pronë, që abë në... Kam shumë qefë këtë që t'ju mërë. E ngre e ullë. Dhe thënë, unë... Unë jam e më masha, që janë nga nga mrapa, nga të më zjarë. Êshtë këtu. Ri, është masha. O! O! Ka se dhërë si pëmi është. O, njërë nga mrapa, tek pëmë. Kështë rrë ma. Po, me një në dalim dhëtë. Da i vetëm. Se dhe më bushën s'ka më në mëni. Nuk alesë se jo, që në janë, si kanë dhe shkuar njerin ka. Po që jo, më në... Po ti e ke në ratë. Ti e më bushën vetë, ti e më bushën vetë, nuk është se ke nga ushimi. E ka dhe në ratë, e ke dhe me. Dhe kur është në ratë, ajo është e pështitë. Kur bitë në i sjelen, do të shqipë. Si më rrinë flokët? Ka që rrejle? Në e tonë një pusën. E da të sigore. E, po të shqipë. Vërë cërë dhe nëqër, stashë, dole a borgjë, hajde ke këvati, sotë që... Do më ndryshës, do më prezësh flokët të një? Të prezë flokët të ndryshë, të shumë për kesa ke të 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 një. E, e në është ndryshë, në të një flokët. Me, ndurojnë. Big Brother ka vendosë që duhet improvizoni tre mini pjesë teatrore me tema sociale të zgjidhur nga temat e propozuara më poshtë. Se cili grup ka nga një pjesë. Rregullat e lojës janë. Mini shfaqja duhet të zgjasë 3 deri në 5 minuta. Keni 2 orë dispozicion çdo ditë deri ditën e enjte kur do të jepni shfaqjen. Grupi më i mirë do të marrë një surprizë nga ana e Big Brother. Grupi i parë është Poli,
Shkëlqimi, Besarta dhe Julinda. Grupi dytë është Ervisi, Romina, Olci dhe Ina. Grupi tretë është Astriti, Najada, Leonardi, Juna dhe Arbri. Tema është ndryshueshmëria. Pra, është një komunikim midis teje dhe vjerës, domethënë midis teje dhe nonës, është një komunikim midis vjerës dhe nusës, dhe është një komunikim midis babit dhe nusës. Kemi zgjidhur temën e dashurisë dhe tradhtisë. Dhe është një temë që është shumë interesante, ne kemi prekur dhe në grup disa herë, ndodh, është një fenomen që ndodh pothuajse shumë shpesh në shoqërinë shqiptare dhe kudo. Që brenda lidhjeve ka tradhti, si superohet, si kalohet, dhe jemi duke menduar për tre skena, dhe më thëmë. Po unë jam i dashur jot, kjo është shoqja jote ngusht. Ajo bjen dashuri me kjo është shoku jot. Dhe nuk di ti. Lema dashuri nda. A folet ti, a flasun? Unë jam shoku të treve. A folet ti, flasun? Kjo është shoku i tretë, ky është shef situatën. Varet ky si do veproj. Nuk ka lidhje dashuri, është thjesht attraktiv për seks. Kemi marrë si temë shoqërore për të bërë një pjesë teatrale. Temën fshati dhe qyteti. Do ri ti kshu edhe do ri. Unë që të shikoj kjo, do të shikoj mua. Kjo është vjera ime, do të shikoj mua se unë me tatuazhe do të zgjidhë gjoksi pa për jashtë. Kjo është, po tani do ndërtohet skena. Kjo është gjëja. Kemi dhe sërish të tema. Tema e muhabetit, domethënë mesazhin fundfare që qytetarët nuk përshtaten dot me fshatin. Moj, gjalli jo në shpy? Po të kam të, more, kush është ajo, more? Po të fundi në sajnë. Po me minikun dhe pas ka dhe që gjeta të grisu, në që është të shëqyrojt. Po, më së mërësit, more djallë, pa në tregoj njërë të vërteta, si që ndronë ajo punë? Vajta që më pa sot, në shoqe jemi shkollës. So që shkollës? E shikon që që ka shkollës, se më ke qarë veshët gjithë rrugës. O, mama, kuso? Mos e beso për gjitha. Ja të të gjërë gjallin. Mos e beso për gjitha, këtë fëmi. Mos e beso, mos e beso, mos e beso. Ajo, shkollës, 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 Ashtu në foli. Ashtu shkoni në shkollë. Po, nuk e dojtë më. Po, lere mu i djalin, lere djalin të flasë, lere... Nuk e lere, se a i më qasë përë. Julia pozicionuar pak si një vjere keqe, në kuptimin e mirë të fjallës, se dashuruar me djalin e saj, është i vetë me djalë që kemi dhe gjithka është për të, është momenti ku nuk shkëputet do të, do më thënë, mendon që hum vet djalin në momentin që hyn një femër tjetër, dhe aq më keq do të thonë një femër e një feje të kundërt nga ajo e jona. Hajde mi serdhe, mi serdhe bie. Si je, si kalon? Da, si kaluat? Mirë, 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 mirë. Hajde se u pret dhe mamaja. Mona, kjo është mamaja ime. Tako e. Është i kështri, kam kuptuar? Po është e mirë se e kam unë për grua, jo ti! Po si është të shi, vazhdoj më rojë. Oli vazhdoj. Pjesa e dy brezeve të cilë nuk pranojnë do të domethënë ndryshimi, dhe në fund fare domethënë për hirë të dashurisë të djalit, jo për hirë, po duke e vlerësuar zgjedhjen e djalit, neve e pranuam domethënë nusën e djalit, ashtu si që është, domethënë me një fe të kundërt nga ajo jona, me një veshje domethënë të kundërt në të menduarin ton, domethënë dhe respektuam dëshirën e djalit. Në papa një me zë gjarë të bukë, të matë e mërë. Ullë të si ti, ullë. Ajde gëzuar, më vim gëzuar edhe ti. Në tonë pak me në më të shikoj e pas të edhe pilot dhe që në me nusën në më tonë të. Shumë, ajde gëzuar. Si të duke si dhe? Si në një. Vera, qëmë! Ua, ti, ti! Titi! Titi! Jakob, Jakob! Në edhe, bëjë me që të mërë? Baba, ka një kuptova që i jam e dëshmurë me Titi. E e sigur për zhjithën të në të në shkosh që jetash në pëshak? Po, ka një dishë e dua Titi. Okej, zhjithë e jote dhe
është e pranueshme dëshmendimi jot. Çka ka ndodhur? Ne unë edhe që në përballohem me atë. Realiteti fshatit njëhet që si ide, për asnjë se kupton atë që ç'është në vërtet fshati. Dhe kur shkojnë atje, domthonë se gjithë kanë atë iden, ua, fshati i bukur, por kur një me realitetin nuk e pranojnë atë. Të vazhdoj të ndjenjë. Shtrije, duhet të kanë bukur shtrije, jo kështu. Ej, do, do komo të drejtë. Ne jemi në dyqan, nuk ka shtrije. Jemi në dyqan. Ka mundra, shtrije ka mundra. Ta, janë shtrije se i kanë shku ke shtëpia. Çfarë ke të themi kështu? Jo, mirë. O më lanë të ikur më. Ah, mirë. Por atë shi. Ha të bëj shoh. Ti të shoh, ti të shoh. Ti të shoh, mos mos më lësh. Situata të gjitha sqarohen, nuk nuk sqarohen. Gjitha të herën, në që më keshki. Nuk kam më të bërë asgjërën. Qetësoj, qetësoj dhe mos me gjëhet shua. Do të akosh, do t'i serosh gjëra. Nuk, në qa diskutoj asë gjë, unë më të bërëson, unë. Do serohen gjitha. Gjitha situata do serohen. Ti mos... Po dalën problemi. Do rregullojmë adetin me. Maskara un fash me shitën. Ma drodë kurva. Çe fash, u fash bash. Na bëj të fyre ti vërtet. Po çfarë fyre? Po pse fyre? Çfarë fyre? A s'ka ke visi ti? Ke visi shka. Ne ndove çka ke visi, më mirë. Po mirë në rregull. Çka problem? Unë nuk kam. Ti dhe unë nuk kemi më pumbar, do shihemi në qytet. Pa problem fare. Në të lëra asaj pakton momentin kur Romina zgjet në Olsen dhe flet për Rinën, që shitja ka një term, do më shumë të qik banale, e, por që realisht është reagoj femrat. Këtë dhe më në të njësë? Kësë, që e gëmë dirësime? Të zbëj të siu. E të njështë të një kanë të? Shtirë shërë. A, të rëfë, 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 a, Ç'a prunë shkruan? Ç'a prunë ka këtu më? Po çfarë ndaj pra keni të bukurë edhe nuk bukurona? Ç'do e imani gjone i shumë në kokë? Vaja më shumë të lartë të fshihet. Jo më imani kokë, dëgjoj më. Es më kokën ti. E po të e. Po mirë di mbajë s'na më të gjum, nuk e koncernon tjetër ti për. Jo që më kjo ka ngel. Oh. Vetiu. Do të shajësh ti gjumjas më dush me pulat. Hajde. Vetë garbi çfarë do të thotë bebesa? Çfarë bebesa? Jo, ne nuk e bebesa, dashur, kur disa po jo. Po bra, ku ti e puthe? Ti e puthe, ja. Ti e puthe, ti e vetëm kurie. Nëse mesku tema firma nuk e di se keni mund puthani. Tash do të bëjmë një sajt ku ta puth apo çfarë? Po bra, tu ja. Puthe mua jo. Hajde puth këtu. Po tash se kam shumë sa simpatia në puth ndalse. Po çfarë shumë. Puthe ballon pa. Po çfarë ti them mund tash, okay. Po tash. Hajde. Hajde. Torolloja, bëta, torolloja. Në është me mërë? Ja. Jësë, jësë. Në e të kërë. Se e shakam dhe shkërë, du më të kërë? A pojë, a i shë bërë e të një shërë. A më bërë i përë, se të? Në është të mërë. Që atë e kërë të më në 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 Së në nivën më të mund të mund të pia do shna, do pa probleme të problemë. Të që imaginata është të jemë diku tjetër për shëmbull me personin që onë simpatizoj këtu brënda shpisë këtu, në kjo është dheja, prap jam shumë lajka sajtë. Në do për besën e kam fjallu.
dikuja shpiz, më thënë neve të dy, gjërat bukra, pushimet në bara, shumë gjërat bukra, dhe më thënë, është... Bukurin e maje. Shumë bukurin e maje. Personi mi veçanti rretit sigurisht ishte noqe e unë e dashur. Ku zgoj gjelotin në një deshet. O zi, da më putesh pak ke faqa? Po. E kujtet më lavar ke ma bojke! Kom që e vendu da? Nuk kom që e vendu da? Ske, a ke u rikon të dyre mua? A dhe prinqe, dhe prinqe për mund, mund të thejnë mesaj, dhe prinqe për mund, apo i ngrejnë mund shumë për pjeda e kujtet mund të qa? Unë qesha, sepse qesha në momentin që nuk e dina ja, dhe nuk e dike po puthe, dhe i po shikon dhe ashtë qashu, po që është e ishe fiksuar në najadën, edhe po e thea shkoll që se shikoj pak ka Astridin se staj lumë të që është, se bëse se thashe i gjithë keshja. Astridi, ashtu si në zepë, ta i këshu 5 minutë që u qua dhe bëj gjithë bugur shumë. Unë, në që se jam qimi që kam lurë të brënda dhe jam a i qimi që jam jashtë, djeshe i jeshi sigur që unë nuk kam probleme. Harrohet një gjë të tillë. Të pak të nuk kur të dalë nga kjo shpi këtu, do t'jem aji që kam hyrë dhe do dalë aji që jam. Po, e këtë nuk kam sanë. Dhe nuk ka rëndësi fare se qarë me ndonë ti për mua. Unë jam i detyruar të të bezdis ty, sepse kjo është regulli lojës. Të të bezdis deri në maksimum, deri sa mos të të zëjë gjumi ty. Dhe ti nuk je i detyruar të më të kesë përgjigje mua. Jo nuk e pranoj unë të gjë. Sepse ti tregon karakterin tënë. Pra këtu ka regulla loje, nuk ka tipa të njëjtë si qie ti, dhe këtu nuk futet linja e tipit tënë, që unë kam tipin tim. Në qëmë se ti ke tipin tënë, rrinë në shpia tje. Unë kam tipin tim, unë kam unë ka marrë... Do përshtatesh... Unë të përshtatem a qisa... Do përshtatesh me mua, do përshtatesh me mua, dhe unë do të përshtatem me ty... Ju në të se ke armike, ju në bësha ka, po duhet të tish që nuk ke zarë një që të branda, nuk ke zë njëre si të duan, nuk ke zë njëre si nuk të duan, nuk ke zë njëre si qeshë. Po i ka marrë parasysh gjitha ta. Jo, ti s'ka njëre parasysh. I ka marrë parasysh. Jo, i dirë në ta marrës parasysh. Fonardin që se putë? Që që? Unë kom shumë respekt për Nardin. Po shumë respekt. Shumë, sinceris Nardin, kom shumë respekt edhe shumë... Qmoj shumë për këtë që i e, më pëlqen si njëre. A marrë për... Nuk e di, nuk... Qa pëlqen për shumë? Se, për qa pëlqen në të që, kam shumë respekt. Je shumë njëri mirë, në krejt aspekt, nuk shumë kërgjë negativet e te. E kuptan? Më pëlqen si njëri me të patë shumë të njëtën, a moni nuk mëjnë njëri që kom shumë me putë. Dhe është dhe putë e shumë shusnore, a moni nuk ma bënë zemra me bu. Me thëmë shëp në aspekti me shëqërit. Ja, me unë poste. Jo, i bje që... Dakor, unë kam shprehur dhe shprehe dhe është edhe arbër, nuk ka absolutisht asë një që je vetë një theme që unë kam simpati. Ta thëmë sinqerisht, i mund të marrë si duash, se kam problem fare. Me thëmë, edhe je një nga theme të shumë që dhe kur debatoj, mundon që debatoj qëtësisht. Në që ti të më kuptosh, do më thëmë që, se që jam duke të thëmë. Dhe arbët lutë më shumë shifë, se si jam i dashruar me të më lakë. O, Vito, që autobra më? Kur dhe këtë nga dhëmë autobra e fare?
E përjeton shumë. Shka po bërë, nga dy apo nga një dhe? Mos t'i shohë unë do të dhe, që të binë në pache, të kam rritë me t'i shëqane, lule më në shache. E nuk t'jallë në mojë në madhe, o nuk t'jallë në mojë në madhe, Po shpo kërce në moj me dëndrine E ka ta mbukur shumë të Po nusja jo në moj nusja jo Po nusja jo në moj në vale Keqëri, keqëri vjen me usure Kus të de, kus të de shakti mëzure Laj, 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 laj Gjithë një lukë, po? Ti që mërë dhe ajde ti një, ajde ti dy, ajde ti... Kure ka më bërë dhe ajde ti një, ajde ti një? E tani drejt që e vojë se pa që do në jashtë, ani më mërë. Po të ndë, ku shishtë për jashtë? Do në jashtë, ti e disa ku shishtë për jashtë. Ku shishtë për jashtë, ishte qëqimi? Nuk e ka për për jashtë. Ishte ju një gjuar, ishte orë, ishte për jashtë. Po të pa të logikojë më arë, nuk e ka ke persona që ka pika. Dhe kjo pi, dhe pi, dhe pi, dhe kjo pi dhe tipi. Dhe unë po ta dhe ta ta, gjitha në njërën. Nuk më duke të drejtë. E drejtë, po? Nuk më duke të drejtë, dhe si mi qëllë do t'i gjëna që mra ajo që e kapës ta një këtu, dhe më thëmë, ku vajtë. Nuk ishte drejtë, të marim gjithë të cilë dhe të në qepim gjërat në përqëtare. Por mu është që është logike. Kjo, që në gjithë. Êshtë që është logike, po mi ma është për ty. E do u shetë të mërë. Dhe, pra po ka të ndisë që po i gjërat një më tjetër. Êshtë për mua. Mo u ka me gjëra që nuk për ka shumë ti sa për jetë ti.